T'ja u lexoj pak të mesazhin e marrë nga zona Mysëqes. Si jeni Arion Braçha? Nuk e di nëse është realisht ky numri juaj. Jemi fermer nga zona e Bukullimës. Kompania e qumshit Lufra po na shkatron. Deri dje kishte skemën gjoja njerëzit i hidhnin ujë me gjas qumshit. Çmimin e uli fare, por tani kanë nxjerr gjoja dhe aflatoksin dhe po kërkon të na përzër fare. Ku të vemi ne? Ku t'i çojmë lopët? Ku dreshin të mbytemi? Pse nuk reagon Ministri i Bujqësisë? E të tjerë. Shikoni, po ndodhi një gjë që praktikisht unë e kisha paralajmëruar. Skema e tatimit mbi vlerën e shtuar. Patjetër që favorizon importin. Dhe për këtë u bë debati në fund të vitit që shkoi, edhe në nëntor, edhe në dhjetor, po kur nuk kupton, nuk kupton. E dyta gjë që është po kaq e rëndësishme, ishte ai aksioni kundër informalitetit me qëllim rritjen e sigurisë ushqimore. E që ishte instrumenti i kërkuar nga këto fabrikat e mëdha për të goditur elementin e mesëm në treg, që ishin baxhot. Rënimi i baxhove, siç e pata lajmëruar, ka lënë në treg vetëm dy faktorë. Bujkun, lektorin në këtë rast, siç kjo goca, këtu që më shkruan mua, dhe plot të tjera si puna e saj, doja u tregoj mesazhet një për një, dhe fabrikave. Tani, pas rënimit të baxhove totalisht, bujku nuk ka ku e çon më qumshin, ose tek fabrika, dhe me çmimin që do fabrika, ose asgjë kundi tjetër. Urdhroni, kjo po ndodh. Pra tani po i thonë që e keni qumshin me aflatoksin. Ku ta çojnë ata? Ku ta çojnë ata? Po mirë, po fabrikat si prodhon. Me gjas, ka gjetur lëng diku tjetër. Se Shqipëria, për shkak të lagështirës, duhet jetë do e mos me aflatoksin. Cili mbetet burimi? Importi. Importi i favorizuar edhe nga kursi monedhës, i favorizuar edhe nga tatimi mbi vlerën e shtuar, i këtyre magjistarëve të financave publike shqiptare që nuk kuptojnë kur dhe s'kan për të kuptuar kur ndonjëherë, se kur nuk e kanë ulur me nderën atje tek stalla e lopëve, ku këta njerëz kanë ndërtuar jetën e tyre. Kaq e thjeshtë.